a shkaktoi kjo paqartësi, a shkaktoi kjo zhurmë të lashe, mënyrën e funksionimit, sepse ne zotrin Vajçinovës e patëm javën e kaluar dhe ai tha që gjykata e ka kthyer në favor të zyrës ligjore të komunës, që zgjidhja e tij është e lehtëshme, sikurse dhe shkarkimi i zotrit Kupina. Sigurisht që kjo pastaj u ballafaqua te opozita dhe te pozita me një mungesë debatit. Ajo çfarë ne kemi parë në kuvend ka reflektuar në atë se shumë projekte kanë mbetur, është stopuar një pjesë e punës dhe ka pasur një mungesë debatit në kuvend. Gjithashtu kemi parë edhe mos pjesëmarrje në asambleisa, të cilat janë aty për të dëgjuar dhe për të reflektuar, për të dërguar përpara disa procese. Cilat nga partitë më shumë kanë munguar asambleës? Kemi parë bojkotin për EZM, sepse, për... Bojkot ka bërë dhe vetëvendosin që e kemi. Nga ona, është veprim politik. Nga ona atyre është e drejtë që të veprojnë sido që... Si mos, derit që gjykata të jep vendimin ose akgjykimin e ti përfundimtar. Por nga aspekti tjetër, asambleset janë aty për të reflektuar një ullise në mes qytetarit dhe pushtetit.